Unë sot kam zgjedhur të vi në Air Albania, ashtu si kurse tashmë prej gati një viti të gjitha stafet tona të vaksinatorve, kudo në vënd, në gjitha qëndrat qëndetësore, janë duke kryer këtë proces jetë shpëtuar, që është gjithë procesi i vaksinimit kundër COVID, në një situatë epidemiologjike ku kemi tashmë qarkullim të variantit Delta, por gjithashtu edhe të variantit Omicron, ajo çfarë duhet bërë dhe çfarë kërkohet për të bërë është vaksinimi dhe doza përforcuese apo doza e tretë. Ndaj jemi këtu së bashku me ekipin e shëndetësisë për të apeluar edhe një herë për rëndësinë e vaksinimit dhe për rëndësinë që gjithashtu ka doza e tretë. Rritja e numrit të rasteve, sidomos në ditët e fundit, ka vendosur në një gatishmëri të shtuar gjithashtu edhe spitalet tona. Aktualisht nuk kemi një numër të shtuar të shtrimeve në spitale, por sigurisht kemi gjithë gatishmërinë në territor, edhe në spitalet rajonale, por edhe në spitalet COVID-1, COVID-3 dhe COVID-4 të gatshme nëse do të kemi një rritje të fluksit të rasteve me COVID. Çfarë është e rëndësishme dhe çfarë tregojnë të dhënat shkencore deri tani është që doza përforcuese, por edhe vaksinimi me dozën e parë, dozën e dytë, mbron jetën, pa dyshim, dhe redukton ato riske të cilat çojnë më pas në agravim të smundjes apo fatalitete. Nga ana tjetër, mos harojmë që edhe masat dhe protokollet e sigurisë shëndetësore duhet zbatohen. Në ambientet mbyllura, maska është një detyrim dhe duhet mbajtur, sepse e kombinuar me vaksinimin, maskën, distancën, janë këto armë të cilat ne kemi që kufizojnë për hapjen e virusit dhe të varianteve që qarkullojnë, plus dhe të variantit Omicron, i cili ka një transmetueshmëri shumë herë më të lartë se çka varianti Delta, dhe që do të thotë që këto masa funksionojnë nëse kombinohen. Ndaj kërkohet akoma më shumë ndërgjegjësim nga të gjithë qytetarët dhe një përgjegjësi e madhe qytetare në këto momente. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor, në kuadër edhe të vendimit komitetit që në datë 4 të gjithë punonjësit e administratës publike të shërbimeve duhet që të paraqesin pra kartën e vaksinimit, kartën e shërimit apo testin, ka bërë një verifikim në më shumë se 500 institucione shtetërore, ku ka bërë verifikimin për të gjithë ata punonjës shtetëror publik, pra që punojnë sidomos në pjesën e sporteleve, të kontakteve me qytetarët, dhe ka rezultuar deri më tani që rreth 80% e punonjësve rezultojnë pra të vaksinuar. Ne do ta vazhdojmë këtë inspektim, pa dyshim, me të gjithë institucionet e tjera, ndërkohë që gjithashtu edhe në supermarkete apo në qendra tregtare ka vijuar inspektimi nga strukturat tonë të inspektoratit shtetëror shëndetësor dhe rezultojnë pra rreth 70% deri më sot, pra deri me këto inspektime të kryera, dhe janë rreth 120 struktura supermarketesh apo qendra shtrektare dhe struktura shërbimesh në tërësi që janë inspektuar në këto ditë pas daljes së vendimit, ku 70% e punonjësve në këto shërbime rezultojnë të vaksinuar, ndërkohë që po vijon ende verifikimi. Komiteti Teknik i Ekspertëve është duke ndjekur në vazhdimësi situatën, duke ndjekur në dinamikat të, duke vlerësuar të gjithë indikatorët epidemiologjik, duke vlerësuar sigurisht edhe masat aktuale, ndaj apeli është zbatimi i masave të cilat janë në fuqi dhe sigurisht më pas duke vlerësuar në mënyrë dinamike situatën epidemiologjike do të rivlerësojmë padyshim nëse do të ketë nevojë edhe masat aktuale që kemi. Shumë faleminderit të ekipit të operatorit të kujdesit shëndetësor dhe gjithë vaksinatorëve tan. Nuk ka qenë një vit i lehtë në fakt gjithë ky vit ku sfida për të përmbushur dhe për të çuar përpara planin kombëtar të vaksinimit ka qenë një sfidë e jona për të qenë sa më afër qytetarëve, për të qenë sa më afër komuniteteve, ndaj edhe vaksinimi derm-der është duke vazhduar në zonat e thella të vendit për dozat përforcuese për ata qytetarë që nuk kanë mundësi të shkojnë pranë qendrave shëndetësore. Ndërkohë, shumë faleminderit edhe një herë për gjithë punën tuaj. Puna vazhdon për të quar për para dhe për të përmbushur objektivat tona dhe për të mbrojtur mbi gjitha jetën e qytetarëve. Aktualisht që ne po përjetojmë një situatë epidemiologjike që po shikojmë një intensitet
më të lartë të rasteve pozitive. Qarkullimi i omikronit edhe i deltës bashkarisht sigurisht që tregon një lloj alerti jo vetëm strukturave, por edhe ndërgjegjësinë popullatës dhe shpresojmë të vijojmë me të njëjtat ritme.